Kandidati për deputet i Partisë Demokratike Klevis Balliu zgjodhi që në festën e 1 qershorit të ishte në qendrën speciale ditore ku punohet me fëmijët me aftësi ndryshe. Klevis Balliu, i shoqëruar edhe nga stafi i tij, kishin përgatitur edhe disa dhurata, kryesisht mjete shkollore për fëmijët e kësaj qendre. Balliu tek sa i uroi ata për 1 qershorin, dha edhe një falënderim për stafin që punon me ta. Balliu informua edhe mbi faktin se për fëmijët e fshatrave nuk ka një linjë furgoni për t'i transportuar ata drejt kësaj qendre, dhe teksa takoi edhe prindrit e këtyre fëmijëve që vinë nga rrethinat e Pogradecit, ai tha se kjo çështje do të zgjidhet shumë shpejt. Di që është një çështje për furgonat, mendoj që ajo duhet zgjidhur urgjentisht. Është gjëja më urgjente që duhet ketë qytet. Është e padiskutueshme që çdo kush do mund, ne jemi shumë dakord që të marrim masa për çështjen e furgonave. Është gjëja më parsore për sa i përket kësaj qendre. Dhe kjo qendër ka një vlerësim të veçantë, jo vetëm nga struktura shtetëror, por e ka një vlerësim të veçantë nga çdo qytetar i Pogradecit. Kështu që do të merrem në mënyrë më urgjente me çështjen e furgonave. Gjithashtu, kemi një pjesë të tjera, kemi një ndihmë tjetër, por mendoj që është shumë e rëndësishme çështja e furgonit. Unë uroj për zemërsisht zuar një qershore dhe fitët dhe fëmijëve të tjerë që mund të ndodhë këtu. Në fund, kandidati preu edhe tortën e një qershorit me këta fëmijë. Shitemi prap. Pafshin e keni shnetet, mira.